Që shke dhëmë. Që të plaj, që të hopi, që të këm tanë. Me ka një tërë, me? Vetë një. Sa fëmi? Dhe me gru. Katër fëmijë njënë në kom shkot, tre i kom ti. Katër fëmijë, edhe gruja. Edhe gruja. Për dimër qysh po kaloni, apo keni dru? Po, lloj tash dru duhet me ble, po, do me i me punu, me bo ka pak, ka pak, me bo bon, me bo bon. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit, jemi në qytetin e Fushë Kosovës, saktësisht tek rruga Abedin Rexha. Kemi ardhur me vizitu një familje 6 anëtarëshe. Po shkojmë po ja hapim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me i dalë në ndihmë e mos me harru. Hajde katar. Mirëmëngjes. Si je? A je mirë? Mirë, mirë. Qa po ban? Mirë, ti? Kemi dalë me vizitu pak. Faleminderit. Qysh emni? Mirë. Emni qysh e ki? Mehmet Morina. Mehmet Morina. Sa vjeç je, Mehmet? 48. 48. 76. Me ka një tërë, Mehmet? Vetë një. Sa fëmijë? Dhe me gru. Katër fëmijë njënë në kom shkot, tre i kom ti. Katër fëmijë, edhe gruja. Edhe gruja. Dhe me thonë, fëmija kë kanë vogël. Qitë jashta? Jo. Ja se nuk i qesëm ka me i fëmijë. Dhe me thonë, veç një opet në shkolla? Jo, tre të në shkollë. A tre në shkollë? Dy i kom pe dy njëve. Atë vogëlin e kom një vjetë e gjysë, mi kom shatë mi bëm për vitri dy vjetë. Apo? A je të punu diçka më merë? Jo, që të shash kesh pa erë të ulejnë për punë qëtu. Që të dy banesa qëtu. Po? Po mërëm, pa peniste. A do me thonë një punë kështu nuk e kia, të rregullta? Jo, ku punu, jo, të rregulli. Jo. Rregulli. Ku punu gjithë ka vëlloj, po vetë, po. Rrogat i vaneshin. Po. Në komunë pa të punu më herë, po me pa të no. E kujna është shtëpia? Shtëpia është e jemja. E jotja. E vëllaut, më ka dik një vëllau. Apo Zoti më mëshiroftë. 2013 më ka dik. Po. Po në kam qenë burg. Një 10 vjet i kam bërë burg. Po. Për 30 mos. Një më shman 2004. Trazijat e mosit. Po, po që si më man, po. Do të krenisë këna shumë, ne? Aha. E qysh po jeton me met? Ka zë dojtë lloj de, dhe në 300 euro i marr rrugë, edhe këtu qeveria që i qet. Aty të për fëmijë ka 20 euro që. Kështu që kam thonë, s'kam çka ma unë me pi. Të mund në imra me kështu vetë. Po, çfarë? A keni bo ndonjë kërkesë në komunë për shtëpia diçka? Jes, s'kum bo kur gjë. Jo, pse? Ja. S've shkon edhe veç traj, fjollë ti. Aha. Në shtëpi ma ka marrë komuna kështu. Po. To ma ka marrë komuna. Kur ta ka marrë? Ha? Kur? Mati. Mati. Sa kur në konë burgun. E vllau ka jetu këtë. Pa një pak të unë edhe, pa të marrë së të shtëpi. Po. A po del kush një qel derën e Jo, zi kush ka herë do shuk, çaj valoni do shuk i kanë. Aha. Këta i do, mi ka pru një ditë, dhe sa, në do me shtë kurbonit, dhe me shtë kurbonit, kështë që dojë për bajram. Mi ka pru, te isha për pinë, binë. Po po ishi jam binë shtë, në qëto banesa, qëto kushtmën, në Kosovë. Je aftë për punë një, apo? Po, i aftë. Ok, se tash besoj kanë me po njerëz se kanë me të ofru punë, me emër Po, Zotit. ja, inshallah, inshallah, ish problem. Amin. Kështu na e zanat diçka nuk i? Ja, zanat jo. Jo. Okej. Për dimër qysh po kaloni, apo keni dru? Po, lloj tash dru duhet me ble, po, do me i me punu, me bo ka pak, ka pak, me bo bon, me bo bon. Fëmija mirë janë? Fëmija mirë, si tu. Po, ma smuj, s'kanë, s'të zane. Po, inshallah janë, inshallah janë mirë gjithë. To më shumë. E, për çka keni nevojë mas shumë ti, Mehmet? Po, lloj parashe për bone. Për harq. Qëtu i kam. Që jam asë nevoja. Po, Zoti e ndihmoftë. Të shpin, nuk o qaqë që keqe, po mirë vetë. A më në sto më në qelë, Mehmet? Që ato janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve. Allahu i shpërbleftë, inshallah, Allahu i mënë tonë. Me lejen e Zotit kanë më lajmëru njerëz edhe kanë me të ofru punë. Allahu i ndihmoftë Edhe te më përgatit, më boj gatshëm. Amin. Amin. Inshallah. Amin ketëve. Na unë ju. Edhe na hunë me pije kemi ble. E inshallah s'kena mi harru as na, as njerëz të mirë që na kqyrin. Amin. Numrin e telefonit a e din për mesh? A e thu? Amin. Po. 044 74 294. 044 714 294. Okej. Jo 294 74, më fal. A 294 714. Okej, 044 294 714. Okej. Him pak kallzoj agjendën që shumë mrena, ti afroj ushqimet të ndektë. Hajde ka dole. Që shke dhëmë. Që të plaj, që të hopi, që të këm tanë. Që da edhe mani, ne? Që ke dhe më, që ke shtu? Gobat shtu. Tjetër? Tjetër s'ka, edhe banjë. Në banjë. Në që si shpaj, po? Po. Që kjo është qilo frigider këtu, që sanë. A do i shtërpi, pa një shpi juve,